هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الله يستندرشم نينا تبيسا أترات أبو تمتودا أترات من يرسى السي تثوت نيريو تا باسترون فيتنا فيت برين بتورينا وتجاهليتي أي أشت تسلا يمي دوسا لجرات مراد تثوت ندريم أيو أرنيم dhe mritëm që Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë wala tahinu wala tahzanu wa antum ul'alawna in kuntum mu'minin, asë mësë mërzitni, po asë mësë piklofni, ju jeni më të lartët nëse jeni besimtar, nëse ju jeni që nështroni Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe thamë se Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë me të vërtetë të të cilët kanë besu Allahu subhanahu wa ta'ala dhe kanë bon veprat të mëira, ulaikum hum khairul bariya, ato janë krijesat më të mira të cilët hecen në sipërfaqen e tokës. Kush? Ato të cilët i besojnë Allahut subhanahu wa taala dhe bëjnë vepra të mira. Thot hoxha, fa innaka wa in lam tajid milhan ta'kulhu, thot nëse ti nuk ke gjon as krip me hangër, thot je më i mirë te Allahu subhanahu wa taala se sa një milioner qafir apo fasik apo i prishur në drexhe. Do thot, nëse ty së ngjosh as krip me hongër, por i beson Allahut, i nështron Allahut dhe bën vepra të mira, je më i mirë se një qafir, një shka që i ka miliona, apo njoni, në thojzë që do të qenë musliman, nuk le mëkat, nuk le gjuna, nuk le pun të keqe pa e bane. Do të thotë, pëse qëllimi ashtë që ti t'jesh i nështruat, i nështruat Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse thoti in kun të muminan mukhlisën sadikan, nëse je besimtar, i sinqert dhe besnik, do thoti je ma i mirë sa i milioneri, i cilë është kafir dhe është i prishet. Pa tjetër thot këtë ti tanish në zemrën tënde. Pa tjetër, këtë tanish në zemrën tënde. Dhe thot se ti nështrosh Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe ti duhet të di se gjdo sen është me kaderin Allah dhe me caktimin Allah subhanahu wa ta'ala në tokë. Se Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah subhanahu wa ta'ala është çka zgjedh, çka të don, krijon çka të don dhe zgjedh çka të don. Kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Çdo send e kena kriju me mas. Për këtë ti duhet tani ish veten tonë se ti je më i lartë. Ti je më i qëndrueshmi, ti je më i miri. Pse? Se ti i nështrosh Allahut subhanahu wa ta'ala. Innehu dinul azama. Kjo është din i madhërisë, kjo është din i madh, Allah është ndershëm. Është din i pastërtisë, din i pastër, me zemër të pastër, është din i edukatës, din i krenarisë. Kur? Nëse ne i nështrojmë Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur ju kanë nështru Allahut stërgjishat tuan, ato Allah është ndershëm janë kanë krenar. Pse sa ato kënë të edukuar, ato kënë zemrat e tyre i kanë të pastërta, ato e madhruan dinin Allahu subhanahu wa ta'ala dhe Allahu i ngriti ato, Allah e standarshëm. Kurse sot më i keqi talët me ti, më i keqi, më i dopti, të s'ka praktikim qëria të haronja, pa, s'ka, se për hajdutat kjo nuk ja vlejnë, a kuptan, se hajdutat s'ka në qefë që të praktikohet lidi Allahut. Ska në qef që njërës t'i nështrot të urdrave të Allahot. Pse? Se si cili pastaj duhet t'a dënon vetën e vetë. Pse se unë e kam bë mëkat, kam bë gjëna, unë duhet shku t'pastruona. Nuk ka nevoj unë e qkoj të t'kapi ti që ke bë gjëna. Pa i që ka bë gjëna, shkon dhe pastron vetën e vetë. A nuk është e vërtet që ka anartë të satë për nga meri sallallahu alai sallam ka thënë, ja Rasullullah më pastrom se kam ronë mëkat. Ja Rasullullah kam bë këtë gjëna. Ja Rasullullah, këtë,
Ja Rasulullah, e qajta aftyrën hunën duke këshin një grue. Ja Rasulullah, u shkatrova se kam pas kontakt me gruën Ramazan. Ja Rasulullah, kam bo zinam, pas tram. A nuk është e vërteta? A ka shku pejgamberi Allahut i ka kërku kushka bo këto gjunat? A kanë shkru ato vetë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pastrua. Ato vetë kanë shku, o vëllezër, sa atë dërgjegja e vetë se kalon. Su ka tut, ka thonë nesër dhe dalë dhe për Allah, subhanahu wa ta'ala. Dhe ka me dalë nesër për Allah dhe ka me dhonë logari. Do të thotë për ta njëfë madhrinë Allah, subhanahu wa ta'ala, dhe kur ta kupton, lesë të ndëshën thelbin e dinit Allah, subhanahu wa ta'ala, a i tutët me hidhru Allah, subhanahu wa ta'ala, dhe tutët me i shkel normat e dinit Allah, subhanahu wa ta'ala. Nam i khota, po lesë të ndëshëm. Ne duhet pa tjetër tani në vetën tonë krenarin. Me dinin tonë, bëhë një krenar që jemi musliman. Ne duhet mburna si jena musliman. Ne duhet mburna që praktikojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Neve nuk duhet na vjen marre. Thot Hoxha Badel Akhwat, thot disa motra pasi që mbulohen, thot i vjen marre të dalen disa vende. Thot tërisa nëse thirët e na përdarsma, thot hajthu la munkerat ati ku s'ka gjunahe, ku s'ka mëkate. Thot i vjen marre kësoj motrës thot që të shkon ajo atje. Thot subhanallah. Thot kur ishe pak ma herët, a ulema kanët arje, arje të rras, o lektaf, o lërgjull, thot ma herët, a nuk ishte se kur ishte ma herët, kokën e shpluhet, shpatlat e shplume, kam të shplume, a nuk dhjën jem barë kur të ishte në soka këqështu? Kur si sot jem luhe, kem luhe kokën të ndë, e kem luhe trupin të ndë, i kem luhe kam të uja, jem luhe, du të t'i keqë urrët Allahot në vend. Ta është vjen marrë me shkue edhe me dollë sokak pëse ke vu një shami dhe një mantel, se ajo që vesh pantolla edhe shami nuk është mblume. Kjo është mod. Nuk është mblume, nuk është mbulies kjo. Ajo që i vjen një shami dhe holonka, një shami në farmerka, një shami në pantolla nuk është mblume. Ajo, mendonë së është mblume. Mendonë së është mblume. Amë nuk është mblume se nuk i ka plotësu kushtet e hijabi që i ka lipë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe thot, njën vetën ngushtohet, po mirë subhanallah, pëse si ngushtu ma herët kër i ke i shkel normat të dinit Allah, subhanahu wa ta'ala, el anë të stëhimin e l'islam, thot tash vjen marë për islami ta, tash vjen turp marë për urdrave të Allah, ta. Jo, thot, ne thot të risa, nuk ka në atë darsëm, thot, më ka të shemë, dhe ka prusi darsëm, në gjë, thot, shka dhe bën një davet motrave tuja, atire tjerave, dhe mëse një vetën e kesh, do të flasin, do të thojnë, kjo pas ka ndruhe, kjo pas ka bëhe prapambetur, prej kurtit në bashkëtrun me vu shami, pi kurt në bashkëtrun ti me vu mbulies, për para ishe me civilizume, ca, shakutan, thot, la tahzen u e të pki, thot, asë më sëmërzit, asë më sëqaj, për kundra zi, një e vetën tëndë që ti e me alarta, një e vetën tëndë se ti je nështru Allahu tëndë, je nështru kryu si tëndë, dhe spejgojva bukurin e mbuliesës, spjegojve kënaqësinë me i qunë në vend urdhrat Allahut subhanahu wa ta'ala. Tregoje se qëfar kënaqësia është me e kënaqë Allahut subhanahu wa ta'ala. Tregoje tash ëmbëlsinë tënde që e ke një shpirtin tënd prej atit kur je nështru Allahut dhe ke vëmbulesën. Po vëllazër, kallëzoja, banda vet. Para një javë më lajmërohet një vëlla. Ishte të shtëpia dhe shumë u gëzova. Thotë hoç, thotë një pyetje, tash urdhna. Tha di çka ka. Tha kesh ngurbet, ke shkon disa ditë. Dhe kur jam kthit te shtëpia kam pa një ndryshim në shtëpi. Tash hajr, tha gruaja, tha më shmlue. Tha kam gjetë, tha të mlumë, tha hoç, tha shumë jam gëzu. O thash do fikem me çastit, tash do e dal me blej të jesha, tash me gëzu, ti ke blej përpara. Tha kina një dert, një gal, tha ha. Të jesha që i ka vesh në xahiliet në atë periudhën ku mi çuë. Shikoni Allah së ndarshëm. Do kur të bona kësoj besimtar që ne kena der dinin e Allahut. Kë ka hajr në këtë umat, ka më pas hajr. Thash valla, nëse janë te poshtë që i kanë po dunjoja drejt në qimet, se prapë si t'jamsh dikuj, di veshët i kusht tjetër. Nëse janë të nalë që veshën ndër mantilë, ndër sen që para burit vetë, s'prish pun. Ose nëse onë sigur që i vesh para burit vetë në shpjen e vetë, nuk prish pun. Ama nëse ta rokë menjë që i dalën sokak, a këtan, drejt në qimet, valla, fshin e krejt atë më katë, mëslim më mbra, pa hiq. Mësë të kujtoj shejtoni dishkan për të kaluarën. Kjo lesë të ndërshëm. Kjo është njeriu një knaci kur do gjënë kësoj. Dhe ne pa tjetër që do të thotë, pa tjetër gjajlijet lëkin që ta qesam ketë, jo të arnajmë, po të androjmë ketë atë pjesë. Thot Hoxha, agjepe një gjithden, thot më ka pëlqej mu më thot për një njeri, i cili thot ka në jedu i lë islam, thot bëjke davet në islam në Spanjë.
në Spanjën e sotme, në indelosin e të kaluarës, të sirgjishave tonë, të të afër tash, të të hecke na për rrugët e Spanjës, dhe bojke me shenjë, kjo është prej shenjave tona, këto janë, do të të alametet që sërgjisha tonë kanë konë, kjo thot shenjat e dini tonë, këto janë shenjat e islami tonë, dhe të kthehemi në të ardhmen, e kështu me ratha më gojshë njështë dhe që këshim budala që ka pa folë. Edi? Dhe kur thëshëm kjo është e sërgjishave tona, pe shifni, kjo këtu kanë konë muslimant, këtu kanë konë kështu, 700 vjetë kanë sundu muslimant, e kështu, tha u gëzosh, thëshë dhe që këshim budala që ka pa folë. Tha kur si jam gëzu o vlezër të ndërshëm, ma shumë se sa fjallën kërë më thëshin budal. Dhe kam një vetën tingme në qëtë moment se jam bo milion, kam fitue milion dolar. A e dini pse tha? Pse u gëzoshëm se më thëshin budal? Se kujtojshë a pejgamberin Allah që e kanë ofendu pejgamberin Allah me këtë fjallë. Alhamdulillah, që për din për më thëshin budal. Para mendojni dhe, e ka një vetën e vetë si o ka bo miliarder. A këtonë, bën sabër për dinin Allahot. Se ka dërë që ka pëjë thajnë, e ka dërë të e me eknoqë Allahon subhanahu wa ta'ala. O dhe njeve, kësi cili prej nesh kuru ka udzu, që ashtu si efti i kanë thonë. Si cili, ta së njoni zërë ka kalu, po që se, po po hajgare, po të thonë najsan, dështë të drejtë në fëtirës të kanë thonë, po për kola, do, e ti, do amantit e ka për qëllim, a këptan. Isha me një me gjlizë dhe po më thotë mumë, thot do me të mlume, kam pa une, kam pa qështu, katastrof. Unë e njof, po thot s'ki faj se e kanë pa të të tauja dhe kanë lakmaut të taujat. Edhe në hupi mua betin. Thot që i kanë pa të të tauja dhe në këto, që ato, njësuej. Kam pa, ka lakmaut dhe ka ronë gabin, si taujat. Dhe thot, shiko, dhe thot, aj të nëton njën njësi gabim nëse e shetë të besim të artë, të nëton aj të arritje dhe të bëndë madhe. A këptan, që i dëme ke, ha, ju musliman që shtu përbojni, Allah i në arrujt. E për këtë Allah së ndërshë, Allah subhanu wa ta'la, thot në Kuran në tregon për këtë përlojnë, për këtë kaliber të njerëzive dhe thot, inë lëdhina e gjëramu, kanu minë lëdhina amanu, jedhë hakun, wa idha marru bihim, jetë gëmëzun, wa idha nënkallëbu ila ahlihim nënkallëbu fakihin, wa idha rëauhum kalu inna ha ulai lëdallun. Allah s'u. Allah i në tërgëmë për këto kriminalit, Lazar. Thot, inna lëdhin e gjremu, ato keqëbërsit, ato kriminalet, kanu minë lëdhin amanu jetë hakun, me besimtar u talëshin, u keshin, bëshin hajgare. Ua i dha mërë rubim jetë e gëmë zunë, kur kanë luka besimtar, jetë e gëmë zunë. Mësi me vjetë, la, shiko këtë ngutë se pak, ha? Këshirë, këshirë pantullët që ka shkurtu. Këshirë mikrën, këshirë, ha, në gjami shkon këtë, ha, vëllë, pak ngutë se, jetë e gëmë zunë, janë lujë, mësi me vjetë, la, që me bo hajgare ma të besimtarin, subhanë. Allah, në të gëmë për pengamirin Allah, për sahabët që mushrikat e me, këse Bujali, Ebu Lehebi, krejtë të mushrikat kanë bo hajgare me pengamirin Allah dhe me besimtarë kërë kanë kalujt. Ja, pra, kaloj, a nuk është e vërtetën e sot, ha? A dhe sot që shtu bajnë? Hinë më një me gjlisë pak, ma të ta shumë që ka i bojnë një të zumit. E të përgamët, o e dhe në kalëbu ila ehlimi në kalëbu fekin, dhe të kurdonën të pala vetë, ato që ja bojnë qevi, ndale ke qevi, a e pove që shpo bajgarëve ta, a e pove shti e lukën e këtonë e ta. Subhanallah. Thot, o i dhe rëohum, kal inë ha u le dalun. Kur të shonë besimtarë, thot, e be këto hupshit, e këtonë, të devijumi, ty të bënd devijut, subhanallah. E aji qka? Mashallah ju të zuhët, as namaz, as zekat, as haq, as ibadet, as një sen, a mani duke të vetja e vetë i mirë, e taj të thot i devijumë, Allah i në arrujtë. Do thot, kjo është Allah së të ndëshëm të kriminelet, që gjdoher ato të ndojnë që të bëjnë hajgare me besimtartë, dhe ato gjdoher të bëjnë të keshin me besimtartë, dhe ato halisë gëzohën, kur të bëjnë hajgare me njonin prej besimtarve. Po kjo nuk ja ushton besimtarve, vetëm se imonin dhe besimin. Këdhal ke lë muslimu lë të zimë, thot, po ashtu e të besimtari që është i uzuar, hinë e jedhëpi i la me kam bilihjet i hi, thot, besimtari uzuar, thot, kur të shkon me një vend me mjekrën e ti, me petkun e ti të mirë, dhe, thot, shkon, a i duhet, thot, të mburët. Nëse dikush mburët me markat, bës, shembol,
me markat katin bas, apo laskosa, apo kujt diçka markat firmat, burët ai çfarë këmishe ka vesh, ti duhet të mburrësh vllavi jam se ke vesh jetë praktiku sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Jetu vesh xhan, jetu vesh shkurt, një zogin e komës, ti duhet të mburrësh me sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Nëse ai mburrët me një pet të një artistit qafir, ti duhet mburrësh me sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Se unë praktikoj sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Nëse dikush mburrët vëllezër të ndershëm, a kupton tallët me ti pse ti ke mjekër, a ai do thot mburrët pse e përdor filon marke të zheletit. Kjo është ti duhet mburrësh se kjo ti jete praktikoni sunet pejgamberit sallallahu alejhi wasalam, dhe ti aspak nuk duhet të ngushtohesh. Pse se ti don të përngajsh pejgamberit sallallahu alejhi wasalam, kurse ai që mburrët me ato jo besimtar, kujt do ti përgaje? Ronaldos? Michael Jacksonit, oni që ka shku? Ato tjetrit, ato tjetrit, cili ta kupton? Cili do ti përngajsh? A kupton? Vallai lexova në material një ditë të çudita, çafirave. E dini Elizabetën, mbretëreshën e Spanjës? Keni dëgju për Elizabetën? E dini se e pasur e konë Elizabeta? Kush e di? Më falë një shprejët donët e mrençme si ka ndru tre vjetëri, se këtë tëri sa ka vdek, ju ka shtu një smunje. Teshët e mrençme si ka ndru e. Para mendojni sa qërë bërloa ka kanë konë. E kanë pas haram më ulojtë të qafirat. Haram më ulojtë. Pse Franca ka parfimet e Francës që e natë një ore, e dini pse? Se qëra keqët që ju ka ardhë kanë tentu me gjithë parfimet se si janë lajtë edhe gjdojrë kanë dështë parfimet matë fort me dalë. Seriozisht e kam ketë. Dhe do të paramendojnë një qërë dërejgje kanë kanë. Kure kanë përdorë ujtë i muslimanët të se kanë di qëka është ujtë. Vëllaj, bilaj, e vlezar. Paramendojnë të eshet, mësme i druhe, la, ila, ila, la, 2-3 vjetë, kjo është e që diqme, ne dy ditë, një ditë se një mbamë, mi ndrojmë. Kjo është islam. Kjo është islami pastër, Allahu. Pastaj tenton mund të mburrët me ato shejtant, Allah i na rujt. Sot hoxha, ejo lihe, o lezer, duhet ne të mburrë na sot me dinin ton. Duhet të lëvdruaf na me dinin ton. Dhe nuk duhet ne të mërzit na apo të na vjen marrë kur ta praktikoj një sunet apo një urdhër prej urdhave të Allahut subhanahu wa taala, se dini jon është din i krenarisë. Din jonë është din që imëson njerëzit tjerë. Allah e së të ndërshëm, Allah subhanahu wa ta'ala në ka të rëgua për munafika, thot, je kulune le irra gja'na ila l-medinët ila jukhri gjanna le azzu minha le adhal. Walillahi l-izzati, walil rasulihi, walil mu'minin, walakinna l-munafikina la ja'lemon. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ta'ala në të rëgua në surët munafikun që kanë thonë, kur do të këthjena në Medina, aj i forti ka me nëzër atë të doptin, e kam pasë më qëllim munafikat për pengameri sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe me këpengameri allahu të dopt, e këto jënë të fort. Walillahi izzati walil rasul, krenaria, fuqia i takon Allah dhe pengameri, walil muminin, dhe besimtare, walakin el munafikin e la ja'lemun, por munafikat nuk e din. Allah e së të ndashëm, fathbut ala din, për qëndro në din, dhe shvizoj momentin, musu mërzit, lërgroje atë ja bagjillëk që je ke, as pak se ti ke nderë kur të nështrosh Allah subhanahu wa ta'ala, përdore dinin tanë dhe kapu për dinin tanë, se ti je në hak dhe në të vërtet, nëse je i devoqëm dhe i nështrosh Allah subhanahu wa ta'ala, se haki si hak, e vërteta si vërtet, nuk du thotë unë të afon një fjale dhe kam fol hakin, për e madhe, e ti më praktik kur gjonë zban, e në iblisje ka fol hakin, i ka thonë kënoj e ti kursin se zgudzon, kënoj e shejtoni i ka thonë e ti kursin, e ka full haki, lama një blizë, shejtan, shejtan, lezer, hak është me praktiku, që shtot njoni prej burrave, prej muslimanve të mirë, të bashkuhor të kse kohë, një shatëngue, pram, thot, haki si hak, do në burra për o kohë, la me mbajt, do në burra me u kujdes për këtë hak, për këtë drejt, dhe zulumqarit, pa i dal me takat për para së në ndalish. Zulumqarit, pa i dal për para me fuqi, së në ndalish. Se i zulumqar, a i të ban zulum, a i kur dëshoj fuqin dë ndalët, a ke pa i du të hinë me të vedhë. Ty sytë unë gjitha të tamre shkrinë, a i ti mlethë krenë shpitonë dhe qka i kje dhe shkonë. A më sytë të ndalish me takat, a i dhe hike. Edhe ki dine ka qështu, Allah e së ndashëm.
dini don pun, don sakrific, nuk don vetëm fjalë, don pak lodhje. Për këtë Allah së ndërshëm, lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të nabojë për i tyre, të cilën e mburna me dinin tonë, dhe të nabon Allah subhanahu wa ta'ala prej atyre të cilët praktikojmë islamin, të nabon prej atyre të cilët ja japë na krajin hak, ti në hakje po, ama ngrahi vetë. Po ti atë hakin do të ndimoje me dikush, dikush me ide, dikush me materialisht, dikush me fizikisht, dikush me ide e kështu me radhë. Për këtë Allah së të ndërshëm, lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të nabojë prej tyre, lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që të nabojë prej tyre të cilët e praktikojmë islamin dhe mburna me dinin Allah dhe me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe të na jese javën tjetër në fol an-nas sami'u anna wa lam yasma'u minna, njerëzit thot kanë dëgjuar për ne, por s'kan dëgjuar prej nesh, thot fa'ruhumul farq, tregonja njerëzive dallimin, kush je ti i udhëzuar dhe kush nuk është i udhëzuar. Dallimin që ta dimun filoni, a ki udhëzuar, a ki pretendon që është i udhëzuar. A kupton? Kallzonja thot që ta shohin njerëzit, pastaj thot të gjir ndrimi thot që ti të ndikosh te ato e mos ndikosh ti prej tyne. Të ndikosh te ato e mos ndikosh prej tyre. A ke po, shkon mi po davet ki kurse ato, kur ta shohsh ato i kanë vë davet kti. Kur është ja? So, kërkundi, hape, që ka të nëvëdhi? Valoj, valoj se u ka posi ato. Për këtë nëse e shefet në tonë dhe që i smund, a i ke po ato në mjekë kur të shkojsh, nëse qonë për spital dolin me një dhonë vetë, pse mështi smush edhe tjerët. Edhe në qështu Allah së ndërshëm, nëse shefet në tonë dhe që i ke dopsi, ka dalë, mësina që ku smush me balafaque. Dhe lusëm Allah subhanu wa ta'la që Allah të nabon për e ty të cilët i i ndrojmë ato cilësi apo veti të cilët i kina pas në kohën e ignorancës të xahiljetit me veti të islamit të mira që ne të tregojmë që ne jemi musliman, ne jemi që praktikojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ne jemi ato që thrasim në të vërtetën dhe lusëm Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na shërzon për hajër, lusëm Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na bën çelësa të hajrit dhe të na bën drina që ndalim sherrin dhe të keqen dhe lusëm Allahun subhanahu wa taala që Allahu të ndihmon muslimanët kudo që janë, kam të forcon dhe me fitore sa më shpejt i gëzon. Lusëm Allahun subhanahu wa taala që Allahu me gjithë ato në xhenetul firdaus të na bashkon. Elhamdulillahi rabbil alamin. Allahu shpëlbeft. Selam alejkum. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah.